Ylli Manjani nuk gjen qetësi, pas akuzave ndaj Ramës thumbon dhe mjekët e infektivit. Dy javët e fundit thanë, kjo është javë vendimtare, me këto deklarime bllokuan çdo gjë duke terrorizuar në ekstrem njerëzit në nevojë për informacion. Kështu është shprehur ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani në një reagim në Facebook. Mëtej Manjani vazhdon. Në kore thanë edhe mjekët që më shumë dolën në televizor se sa shkuan në punë, por edhe pacienti zero. Si orkestër dasmash që u bien veglave me vesh, shprehi e përdorur dikur nga ai. Asnjë logjikë shkencore të bazuar në shifra, veç pan vdekjet në Itali dhe tundën shkopin dhe njerëzve në Shqipëri, ndërkohë Italia bën 30.000 testime në ditë, ndërsa këtu 1.500 për një muaj. Raportojmë vdekje të larta të lidhura me COVID-19 sepse testojnë më shumë. Por orkestra jon vijon me të njëjtën shprehje, kjo javë do të jetë piku. Testet modeste, por fataliteti jo dhe aq. Njerëzit të terrorizuar krahas parashikimit të motit u duhet të shohin dhe parashikimet e orkestruara nga komandatura e Surrelit. Kjo e fundit po sfidon gjithë botën mbar me zbatimin e shprehjes. Druri ka dal nga xheneti. Vion të damkos këtë popull mirësisht. Ka shumë, ende shumë që e pëlqejnë këtë shprehje, por edhe vetë drurin. Kuptohet deri sa të kërcas në kurizin e vetë. Orkestra vazhdon pa u lodhur. Kjo javë, piku, me pikatore. Grafiku, tamponot, lajm duart. Javën që vjen, fundi prillit, fundi i botës. Zoti na ruajt, do me thonë.